Sali Berisha në takim me nxënësit e Durrësit. Bë dhe të bë, se s'kam ta kap ishin e erë, një herë ta kap. O zotri, a dini që o sot a jo mër zotri? A dini kush do vishi këtu apo jo mër zotri? Po kine takim me studentë të ri. O studenta, o alkura! He, hyni më, hyni më, vë, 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 vë. Po kini takim me Sali Berishën. Po te, te. Po. Po ke takim me Sali Berishën. Po pra e disha unë që kena takim me Berishën, çfarë? Po kush ka me qetë surrat, e kush ka me qetë surrat? Pse re qa ka surrati ime? Me surrati, po flokët. Kom 6 muj që i rris to flok kastile për këtë ditë me u bo student i viteve 90 re. Edhe të folme nuk e kom pas këshu, kom bo kurs me fol këshu. Se unë fol nryshe. A s'kini fajure, po s'kini fajure, po që brezi jeni jure, po që rinie jeni jure, po që studentësh jeni jure. O zotri, po s'ke fajte mër zotri se si shka thonë, mi dhësh pa dhësh Nikolla, si ka thonë, qeshu rini, qeshu. Pa pret, hedres, pret! Hiq brezi, zoti madho. Qeshu rini, qeshu, se bota, o Berisha. Si shu ka thonë, o zotri, Më falni, ju kush jeni? Qesh mu, a student ose i? Ka e Po, mune po, për... student për studente është. O zotri, a ke pa ti, a ke pa një herë letërsi? A ke pa shkenca sociale? A ke pa filozofi? O, unë jam moderatoja, si do moderoj sot si këtë takimi që kini ju me të modhin Sali Berisha, më zotri, më vëlla i dashur, më i motër z... Si kështu? Ha? Ha, më zotri, që kini? Edhe ti student këtu në Durrës ke qenë. Po, po që student i thu, mër zotri, unë jam student i epokës Berishës, mër zotri. A dini që student tash jini sot e? Po pra këshu ke qenë ti si që mund të shi. Po sa, po sa. A dini që student tash jini? A, e dim, e dim atë. Sot jemi studenta Durrsak. Po që Durrsake? Po që ajo mamursak? Si kjo valisak? Po që jeni? Ua jeni studentë Durrsak se dëvi Berisha sot? pra. A muhet vesh, ha? Sa pyetje mund të bëjmë ne? Pyetje? Sa doni, sa doni, pigjigjet aje, pigjigjet aje, pigjigjet, pigjigjet. Ulni më thë shtet. Vrap, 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 vrap. Het, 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 shpejt, shpejt, zeni vend qato, zeni vend qato, zeni vend qato. To që i kanë si mu. Vrap. Ik e drejt, ik e drejt, ik e mot, mot, ja. Që keni mo këtë flutur me vete, është zetri, është zetri. Atëherë, do të presim me një dytrokiti të madhërishme legjendën e këtij venin, mretin e mretëve, zotin Sali Berisha! Vizhda, Birish, vizhda. Kam ardhur sot për të biseduar në mënyrë të ekzaltuar me studentët e mrekullueshëm Durrësit, të cilët janë si studentët e viteve 90 vetëm me një dyshim që aty ja futa. Sot ju doni të më bëni pyetje. Po, kam një pyetje. E di ça do pyesësh. A kam lexuar vallë unë librin e Edvin Ramës? Ashtu është. Jo. Në mënyrë. Absolutisht jo. Ashtu është. A mund të lexohet faqja 37? Ashtu është. Apo të lexoja faqen 49? Ashtu është. Apo të lexosh faqen 127? Ashtu është. Apo të lexosh nga faqja... Apo të lexosh nga faqja 138 deri ke 478? Ashtu është. Apo dhe më shumë? Absolutisht jo. Një libër i dështuar. Ashtu është. Ë, do thoni ju që ne kemi pyetje tjera. Për shembull, ja, urdhëro. E di, e di ça do pys. Se a kam qenë unë i lidhur me modën e me muzikën. Ë, që në moshën 5 vjeçare, në fshatin tim, ë, Jo, ja. Jo, di. O, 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 për këta, o, për këta, jo për të. E mora vesh. Vizhda, biri, vizhda. Ë, që në moshën 5 vjeçare, ë, në fshatin tim Viçidol, Kam pas kullotur lopën dhe dëgjoja Shakirën. Shakirën? Jo, Shakirën gocën e Izetit. O ça thu mër zotri, si kë ka pas në dasë i honën, të më thonë mu tër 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 tër. Ka pas këndyr në mënyrë shkëlqyer. Ashtu është. Dhe të, jo, jo, një minutë, jo, ta vërtetoj zotri. Unë kam pas dëgjuar John Lennonin, unë kam pas dëgjuar Shakirën, kam pas Kam pas dëgjuar Tom Nikollën, e Tom Aknotë e bukur, kam qenë këngëtar i shkëlqyer. Pra, unë kam qenë shumë, si thush, i azhornuar. Pyetje tjetër, urdhëro, urdhëroni. Atëherë unë quhem Gimi. Po, Gimi... Ë, a Gim kush? Gimi Love. Ë, o Gimi, ça i ke ata love të Elbasanit ti? S'e di, atëherë o Padhosh, unë kam një pyetje. O të të qitë, zoti fat, ishalla, se gjysën pas e qitë, për ullë dhe se e kisha me të. Ullë me! Ullë me! Jo, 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 e di, e di pyetjen. A do të bëj unë vallë libër siç bëri Edvin Rama? Ashtu është. Absolutisht jo. Por do t'ju them një sekret. Bledi Fevziu ka nisur një libër për mue. Ça të thoni? Edhe i thash, e dua në mënyrë të shkëlqyer dhe më tha patjetër do ta baj. 400 gram, jo, si bje? 4 qile. 4 kilogram e 700 gram. O në i shi qile me bo, e në shi qile me bo se të s'dalin, o zotri. E në shi qile me bo libri nuk i del, se ash, ash, ash vepra madhore si ka bo, o zotri. Se libri, sha, sa, Ju faleminderit, ju faleminderit, ju faleminderit. sha, sa, Faleminderit. sha, sha, e ti vë, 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 sha, vë, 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 sha, libri, sha, sha, libri, sha. Po, hi, këtë e që s'po dame, hi, këtë e.